Mirëmbrëma të nderuar televizionistë. Jemi në emisionin Adria Sport këtu në Radio Televizion Adenet. Në minutazhin e këtij emisioni do të flasim rreth suksesit të kombëtarës tonë, i cili debutoi me një fitore ndaj Rumanisë, ndërkohë që data 19 do të mbahet mend edhe për suksesin e kombëtarës së voleybollit. Pra në minutazhin e këtij emisioni do të përmendim kombëtarën e futbollit, ndërkohë që do të analizojmë pak edhe fitoren e kombëtarës së voleybollit. Për të diskutuar rreth këtyre çështjeve, kemi të ftuar në studio Artur Lekbellën, ish futbollist i kombëtarës. Ndërkohë është analist sportiv dhe kemi edhe trajnerin në U19 të portierëve. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zotin Ashele Goreja, mirëmbrëma, ish voleybollist. Ndërkohë që edhe Artur Korriku, kolegë gazetar, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kombëtarja e Shqipërisë në debutimin e vet arriti të shënojë golin e parë, ndërkohë që mori 3 pikët e para që janë 3 pikë historike. 3 pikë të cilat shumë kush i kishte, nuk shumë kush nuk i kishte menduar, por edhe pse i kishte menduar, ndoshta na dukesh e pamundur. Do nisim me zotin Lekbello. Si u duk paraqitja e kombëtarës dhe sa është arritja maksimale e kësaj kombëtare deri në këtë pikë? Pikës parë unë do të them që objektivin e vet final kombëtare shqiptare e realizoi që me pjesëmarrje në eliminatorët e kampionatit evropian, gjë që u kurorizua duke shkuar në Francë me ndeshje dinjitoze, me ndeshje që kanë dhuruar spektakël për 2 vite me radhë, gjë që bën të mundur këtë pjesëmarrje që sot vërtet me krenari ne mburrimi me këtë kombëtare, jemi të kënaqur dhe jemi të lumturuar për suksesin që ajo na dhuroi. Ndihemi krenar përballë botës së futbollit në tërësi. Ky është futbolli, ky është ai që dhuron emocione, ai që dhuron sa më tepër kënaqësi për të gjithë sportasit. Kombëtare shqiptare në vazhdimësinë e saj arriti të kaloj jo pak provat vështira në eliminatorët. Po kështu edhe në grupin me 5 ekipe shumë të vështirë, si që ishte Franca, si që ishte Rumania, si që ishte Zvicra dhe Shqipëria, më falë 4. Në këndvështrimin e parë dukej si një grup i pa arritshëm, por nga ndeshja ndeshje ne treguam që dim të luajmë futboll, dim të ruajmë forcën dhe fuqinë e futbollit në ndeshje në ndeshje, dim të vendosemi mirë në fush, dim që mos shëdojmë, por të arrim dhe të mbyllim me një fitore kashi rumunve, e cila na dha shansin për të pritur dhe këto 2 ditë në vazhdim. Pritja filloi që dje që me neshjen Slovaki-Angli, nëse Slovakia do të ishte mundur nga Anglia 4-0, shtoi një shans më tepër për kombëtarën shqiptare. Njëkohësisht sot që kemi Gjermaninë, prapë jemi të kushëzuar nga fitoria e Gjermanit me rezultat prapë që ne të shpresojmë, kemi një shans të tretë me Çekun, me Turkun, prapë dhe ky është një shans, dhe në vazhdimsi deri te grupi i fundit. Të gjitha këto janë në pritje të realizimit që ne bëm. Nuk e dim, Zoti ndoshta do të mendojë për ne tash në fund, për të na dhuruar, për të ndjekur një rrugë më të gjatë në kampionatin evropian. Për sa i përket pyetjes suaj, domthonë, për esurinë e kombëtarës dhe për rezultatin që ajo na dhuroi, unë mund të them që është një punë e shkëlqyer në vazhdimsi. Edhe unë ndjehem krenar si ish pjesëtar i ekipit kombëtar, më duket sikur këtë rezultat e kemi arritur të gjithë bashkë ne, duke filluar që nga brezat e mëparshëm që kanë luajtur me kombëtarën, që me brezin tim, brezin pas meje dhe ky brez i art, i cili na dha kënaqësinë që sot të mburremi dhe të themi vërtet kemi një kombëtare që luan me dinjitet, që ditë konkuroi në ndeshje sado të vështira që ato janë. Gjë që bën të mundur që të gjithë analistët e futbollit, jo vetëm në Shqipëri, por dhe nga ato më të fortat në Europë, ato agjenci, flasin me nota pozitive për kombëtarët shqiptarë, për lojtarët shqiptarë, duke rritur kartonet e tyre në mënyrë të ndjeshme. Kjo në sajtë një menaxhimi të suksesshëm dhe një menaxhimi shumë konkret të bërë nga Debjaci, me stafin e ti, flas me stafin, sepse Debjaci di të punoj me stafin, di të marri mendime nga stafi, di të vlerësoj stafin, duke përzjedhur atë. Kur flasim staf, kemi përshtypje dhe kemi
atë ndjesi që të i punëtori që mbanë ato fanela, ato topa, dhe në vazhdimësi... Se ndoshta merita kryesore, sepse ne herte, në shumë raste kemi pas dhe kemi rendimin e ditur të fundit në eliminatorë, jemi të shkëm në grupe. Dhe besoj që kjo ndoshta është merit më shumë me trajnerët dhe stafit se sa... A tjetër, Fritz, unë do të dalë aty, ku thatë ju, por e them këtë gjithë sepse Debjazi ka të bëjë me sportista që luajnë në Europë, janë sportista serios, që e ndinë se që është përgjithsia, e ndinë se si luet futbolli, sepse janë një pjesë e mirë e kombëtare, që nga Memushaj, që nga Lenjani, Sadiku, Cana, Ajeti, Emerald, për mos me i përmenur gjithë, luajnë në kompeticionet të kampionatëve të ndryshëm të Europës. Dhe kjo i rrit përgjithsin, por ku konsiston merita e Debjazit? Duke marrë këto lojtarë të cilët janë të gjegjeshëm në punë, a i didit i vendosën fush, didit të lexonte të lojën e tyre, didit të manajon të shumë mirë eksperiencët e tyre, në mardhënje me topin dhe në mardhënje me fushën, duke ditur dhe njohur shumë mirë potencën aerobike të secilit të futbolist, duke ditur dhe njohur anën tekniko-taktike dhe shprehit e futbolit që ata dhuroshin në fushë. Këtë gjë ai e ka bërë në mënyrë të përkryer, e ka bërë në mënyrë në vazhdimësi dhe shpresoj që për të mbyllur këtë fazë të parë të diskutimit tim, se janë dhe tjerë që do të diskutojnë, shpresojmë që këto 3 ditë të vazhdojmë të festojmë deri në orën 4 të mëngjesit, siç festuam pardje. Do të ndërrojmë. Do të jetë një kënaqësi jashtëzakonisht shumë e mirë. Zotë Greja, si ishë sportist dhe dashamia si sportit në tërsi, si keni parakumtarën dhe sa keni ndjerë ndoshta kënaqësinë e kësaj arritje? Pasi është hera parë. Natyrisht si gjithë shqiptarët, domethënë kam përcjell me mjaft interes këtë kampionat evropian. Nuk do të flas për teknikalitetet, as sepse jam as analist futbolli, as specialist futbolli, por do të flas më shumë për atmosferën edhe për mënyrën se si e kemi përjetuar në këtë lloj situate. Unë do të mendoj e para punës që klima e futbollit shqiptar ose parfumi i futbollit shqiptar ka filluar të jetë i ndjeshëm në Europë. Dhe të fakti që në Europë luajnë mbi 30 sportista shqiptar, tregon që Shqipëria i ka kapacitetet e nevojshme për të prodhuar lojtarë. Pra, si ke faktori gjenetik, ashtu dhe shkolla shqiptare e futbollit, natyrisht e përmirësuar e kualifikuar në pjesëmarrje e shtetit, tregon që i ka të gjitha mundësitë që Shqipëria si pjesë e lashtë e Europës tjetë dhe pjesë e reja saj në përmjet futbolit. E dyta, do të thëjë që edhe pjesëmarrja e Shqipërisë paka shumë të tregon një histori shqiptare. Për shumë më nuk miqet nga mëndja në isha me Zvicrën, ishim 6 shqiptare që lushin kundra 11 shqiptarve në kraun tjetër. Natyrisht që është fenomeni futbolit modern. Dhe dy vrezër kundra njëri tjetër. Është një atmosferë që nuk është e rallë në Europian, por nga ana tjetër të intrigon që pse dhe këto të gjashtë mos ishin pjesë e ekipit tonë. Pra, në lidhën që unë bëjtë, them që kemi akoma më tepër mundësi, kemi akoma më tepër rezerve, kemi dhe një gjep më shumë për të arritur rezultatet. Nga ana tjetër unë do të thoj ati që kanë djerë është shqiptarë është shkrenari e liqme, sepse që preludi i shqiptarë dhe europian këj kampionat futboli. Pra, në qëpëse politika ka kondicionet e veta, jo reformën drejtësi, jo po lufta kundër e krimit, kundër e korupcionit, futbolli shqiptar i te i kaloi këta pengesa që janë kondicione politike dhe mori pjesë në atmosferën europiane, në bashkëtesën europiane të familjes futbollit. Ajo tjetër që do të thoja unë, është ne nuk mund të pretendojmë që jemi kulmi i Europës, jemi kulmi i futbollit europian, mos harrojmë për një moment nga vim, po e rëndësishme është piksynimi qartë se ku duam të shkojmë. Kjo ishte e ravizuar jo vetëm në përpjekjet e lojtarëve dhe të trajnerit Debjazi që diti shumë bukur, të harmonizoj traditën me modernën, njëkohësisht edhe ato, si të thush, vetit individuale të lojtarëve me krijimin e një ekipi me profil modern, por mbi të gjitha spikati shpirti i garës tek lojtarët që bëri të kompensojmë dhe ato nofta
në thojza inferioritete teknike që ne kishim krahasi ekipeve të tjera që s'kemi pse e mohim. Janë ekipe kanë elemente shumë të caktuara. Janë ekipe që kanë dominuar jo vetëm Evropën, por edhe botërorin, për shembull, të marrim Spanjën, Gjermani, Itali, Francë, janë ekipe që kanë dhënë një gabim atmosferës futbollit, një tjetër cilëtet, i kanë dhënë një tjetër standard. Megjithatë, shpirti i garës i ekipit ton vlen për të përmendur, sepse kemi pasur një përpjekje vazhdueshme deri në momentet e fundit për të arritur golin, për të arritur fitoren, për të prekur rrjetën e kundërshtarit. Për shembull, ishte me Zvicrën, pavarësisht nga humbja, mund ishte një ndeshje që normalisht edhe mund ishte fituar. Se barazimi do të kishte qenë një normalitet. Po ashtu dhe ishte me Francën, që një ndeshje mjaft prestigjioze, ku nuk ngeli pa u vlerësuar nga të gjitha mediat dhe specialistët e futbollit në Europë dhe në botë. Pra, tregon që ekipi shqiptar erdhi këtë Europian me karakteristika të sfikatura për të përmendur në standardet e reja me të cilat paraqitet dhe po luan ekipi jonë. Më shumë në teknikalitetet, pastaj nuk mund të përqendrohem. Zoti Koriku, pavarësisht se siç përmendet edhe Goreja që është shpirti gazi, lojtarët luajnë në mend maksimumin e tyre, besoj që ato që do marrin mend nga kjo kombëtare më shumë janë Sadiku dhe Debiazi. Pasi njëri është autori i golit dhe tjetri është autori i golit parë në Europë dhe tjetri është ai, themi, strategët apo ai që e hartoi dhe skicoi këtë kombëtare. Kështu si siç thonë dhe shokët, kolegët, kombëtarja na ka përgjithë krenar, sepse jemi ballafaquar me më të fortët e Evropës, sepse nuk është vetëm 24 skuadrat që janë ngrumulluar aty, por rruga fillon këshke eliminatorat. Pra kemi luajtur më në futbollin botror. Kemi luajtur me Portugalinë në kampionë e Evropës, pjesëmarrëse e shumë e kompeticioneve me lojtarë të mëdhenj në gjirin e vetë në yje. Kemi luajtur maja e gjithëve këtyre që kemi ndeshur, e qenë Danimarka, kampionë e Evropës. Dhe Franca që është dy herë kampion, një herë kampion në Europë, një herë kampion në botë. Pra këto janë më të mirët. Nuk ka më të mirë se kaq, por këto janë ndër më të mirët e Ajka e Europës, edhe botës. Edhe botës. Pra kemi luajtur me më të mirë dhe kemi luajtur me dinjitet, pra nuk jemi mundur siç jemi mundur historikisht. Neve në memorien tonë futbollistike theksoheshim, pra fitoret kanë qenë me kishtet e dorës. Jo, 19 takime turi me Rumaninë që s'kishim fituar si dhe. 70 vjetë, 70 vjetë. 19 takime. Të shi kishim, maj men krenoheshim me 26-ën, kemi qenë kampion balkanik, një kompeticion që nuk e njeftë as FIFA, as UEFA. Kemi barazu me Gjermaninë për ndimorë dhe se e kohët 0-0, i kemi prishpunë, se kemi eliminu nga kampionatë Europiani 68-ës. Maj men fitoren me Belgjikën, dhe kemi prish punë Greqisë mas 2000-shit, Greqisë kampionë e Europës. Dhe është edhe fitore me Rusinë ishte një. Dhe këto kanë qenë fitore të veçanta që nuk e kanë ndihmuar ekipin tonë për të ngjitur në ku ngjitëm tashi. Kurse tashmë fitoret e grupit na çun në ndeshjet finale të kampionatit, ky është kulmi. Pra ne kemi arritë, jemi ke futbolli i mirë, ke skuadra që luaj futboll. Pra po të shkosh një kompeticion tillë, ti je ndjitur skuadra që pra dhe edhe Federata e Futbollit Evropian, edhe ajo botërorë ty të kanë konsiderat tashmë. Edhe kur bën ajo plan kalendarin e vet për të bërë ndeshje miqësore etj, ti llogaritesh, mund të luash me Brazilin, mund të luash me Gjermaninë, pra nuk të anashkalon njeriu, nuk e duam në këtë miqësore. Përkundërzi, tashi do kërkojnë ata të luajnë me ne futboll sepse testojnë veten e vet ku jemi. Pra kemi një ekip kombëtar që edhe mendoj që ky ekip do vazhdojë. Tashi dalim këto pyetja jote konkrete. Kush janë emrat e memorias të këtij kampionati? Pa dyshim Sadiku hyn si golshënues, se bëri golin, por ka shumë të tjerë element mrena që nuk mund t'i lëmë pa edhe Debiazi si stadiuve, që është edhe arkitekti i kombëtarit. Po kemi ne për kulmi luajtëm me siç thanë dhe shokët, luajtëm me Zvicrën, luajtëm me Francën në dinjitet, fituam me Rumaninë. Pra ardhi duke u njit skuadra, duke u ngjis ekipi, duke u lidhë lojtarët me njëri tjetrin, pra grupi po funksionon gjithnjë më mirë. Dhe pa dyshim që merita është e Debiazit që ka në kokën e vetë gjithçka se që mund të bëjmë me këtë brumë, pra me këtë lojtar, ku t'i vendosit, si t'i vendosit. Por, nga ndeshë në ndeshë, nuk mund të lejë pa përmënd Abrashin, nuk mund të lejë pa përmënd
Ajetin, që është bëjë qëndërbeg i mrekullueshëm, që sot po përkërkojnë skuadra, Bologna po oferton e tjerë skuadra me pas në ekipet e tyre, me Mushin, me Sushori mrekullueshëm, me vjaj që Peskarat nuk e kanë plan të tashes, pra është rritë kartone lojtarëve, pra shkoj 5 milion vlera me Mushin, nga 2 gjysë që ishte, pra po rritë dhe mund të rritë dhe akoma më shumë që se ne mund të bëjmë dhe i hap tjetër. Pra që, pra, Debiasi të regoj vlerat e shkollës Koverçanës i Dali, që ka prodhu, po flasë vetëm për trajnera dhe modës, sepse historia e trajnimi italian është e vjetër, po flasë vetëm për të sotmit, që janë ka trajnerat më të kërkum në ekipet më mirë. Pjatëse. Konten, nuk e lanë me marru kampionatën evropian, niku ke Chelsea, ke Ancelotti, në ke Bayern Munich, ke Guidolini, në ke Swansea, ke trajnera tjerë që të shmërë në konvinë që janë do për klubet të mëdha. Pra, kjo është shkolla e trajnimit italian. Nga ka një shkollë që je prova, edhe urdo, ma prova ishte ekipi shqiptar me fjallë që e mori nga ekip anonim kuptimin e evenimenteve të mëdha dhe sot e kemi që pretendojmë të kalojmë për dalim 16, pretendojmë për një 8. Dhe inshallah në buzëqesh fati që të luajnë edhe ekipet e tjera me ndeshmëri të bëjnë fair play, të luajnë me ndeshmëri Italia, të luajnë me ndeshmëri Turqia, pa të japin çka në fush. Mënyrë që të dalin ashtu siç e meritojnë skuadrat dhe vendin 30 tyn, siç e ka dhënë formula që 4 nga 6 30 të vazhdojnë. Ka dhënë në pesë. Atë zoti Lekbello, themi është kampionati evropian është një vitrinë shumë e lartë për shpjatse e gjithë kampionateve, themi në sa i përket kompeticioneve evropiane. Kemi një hyse që kërkon nga Barcelona. Për të kaluar tek ajo që përmendi dhe zoti Korriku që po bën shumë mirë disa lojtarë, ndërkohë që kemi edhe oferta nga ekipe si Barcelona. Pak më parë thashë, me lojrat që zhvilloi ekipi kombëtar, pjesëmarrësit kryesorë ishin këta lojtarë që ne i kemi përmendur dhe detyrimisht kartoni i tyre rritet për vetë ekzekutimin e lojës që ata zhvilluan në fushë. Të gjithë njerëzit kërkojnë, mbi të gjitha është temperamenti shqiptar, domthonë temperamenti shqiptar që din të lexojë menaxherët e huaj. Mënyrë dhe zhvendosjes në fushë të lojtarë që din të lexojnë shumë mirë menaxherët e huaj, njëkohësisht edhe ana tekniko-taktike, fuqia e lojtarit. Të gjitha këto janë, por mendoj që është akoma shpejt, do tjetë akoma më lartë kartoni i tyre sportistave në qofë se ne do të vazhdojmë rrugën akoma në gjysfinalet ose në çarek finalet të kampionatit evropian. Kjo do t'ja ngri pjacën shumë lojtarëve tanë, po njëkohësisht edhe federatës sonë futbol. Pse them këtë gjë, sepse vërtet pak më parë thash ndihemi të lumturuar dhe jemi krenar për këtë që na dhuroi kjo kombëtare, edhe duke përmendur gjithë këto emra që ne i kemi skalitur aq bukur në gojën tonë dhe e themi me krenari filani, na dhuruan këtë. Në të gjithë ecurinë e saj do të ndaloj pak në këtë pikë, kombëtari është kritikuar edhe nga mediat dhe në një farë mënyrë edhe mirë kanë bërë. Se fundja fare me kritika vjen dhe riparimi, vjen edhe ndërgjegjësimi për pavarësisht se sa të drejta dhe të padrejta kanë qenë ato, kanë bërë të mundur që ashtu si shtatë turi, domethënë trajnerët italianë, sistemi i Koverçanës janë çik strikt, por kanë atë kanë mbetur katanaçja e fortë italiane, gjë që trajneri italian pikë së pari nuk don që të haj gol. Po njëkohësisht dëshiron shumë që të shënoj. Ndërmjet këtyre dy argumenteve që unë thash, hajde të gjejmë mesatarën e artë. Me gjithë dhe Debiasi këtë e ka zhjidhur. Kurse, ajo që ishin ndihmesa kryesore për Debiasi në këtë kampionat, në këtë kampionat evropian, ishte infrastruktura e krijuar më shumë kujdes nga Federata e Futbollit. Ne jemi të ndërgjeshëm që në të gjithë fushat e Shqipërisë, duke filluar që nga Gjirokastra, që nga Korça, Vlora, Lushnja, Fieri, Durrësi, Shkodra, Lezhë e Merrall, janë ndërtuar një infrastruktur në fushat me tapet që i ka krijuar vetë Federata e Futbollit. Çfarë bën kjo? Kjo bën rrit masivitetin, rrit cilësinë sportive, njëkohësisht edhe me bazë materiale. Ky menaxhim i mirë, pavarësisht një pjesë e lojtarëve tonë, kanë dalë nga këto akademi, edhe Sadiku ka dalë nga Akademia e Elbasanit, mos gaboj. Një tjetër ka dalë nga Akademia e Shkodrës. Ke Hysa, ke Bale që në Akademia e Vllaznis. Pa tjetër, këto kanë dalë nga Kavaja. Pra ndaj, është dhurimi këtyre fushave. Kështu vërtet, ajo që të thosha që është elementi i padukshëm
por që është fuqi plot në arritjen e rezultatit, është Federata e Futbollit Shqiptare me presidentin e saj Edmond Duka. Nuk e them këtë as për hipokrizin, as për dhe, por jemi të shi dhe nuk kemi drejt të shajt. Sepse me këtë që ata na bën, ata na dhuruan, këtë kënaqësi që ne ne sot, sa e që na thrasin televizorët, vim me kënaqësi për të folur për kombëtarën shqiptare. Do të shpresojmë për mëtej, sigurisht që do të shpresojmë mëtej. Unë do të them një gjë dhe nuk e di pse mbushem me kënaqësi që edicioni në eliminatorët që na presin së shpejti në tetor për kampionatin botëror. Shqipëria, unë e shikoj Shqipërinë me këtë ecuri si pjesëmarrës edhe për herë të parë në kampionatin botëror. Pastaj kjo të jetë një prelud i mrekullueshëm që jo të festojnë një ditë, por mund të festojnë një javë shqiptarët dhe nuk kanë të ngopur. Donë, shi sa bukur të gjithë nemi sportashës. Në një studio, dikush tha që nuk jam dakord tha që të lej fëmijët pa bukë dhe të blej biletën. Jo më jo. Shqiptari e len fëmijët pa bukë. Dhe në qofë se unë e thash, për shumë, e lendë dhe të shkojtë shofin ndeshjen, sepse është pasioni dhe... Ajo që ka hyrë e para në kampionatin Europian, është tifozëria shqiptare. Diti aq bukur dhe aq e harmonizuar ishte, si me koloritetin e saj, ashtu edhe me këngët e saj, si me sjelljet e saj në stadiumet, ashtu dhe jashtë stadiumeve, bën të mundur që të jenë më simpatikët dhe e flasin të gjithë edicionet. Pavarësisht sa kemi një penalitet. Me kënaqësi. Si njëri e zhurmuar me botën e futbollit dhe me klimën e futbollit në përgjithësi. A kanë informacion pse këto 6 lojtarë që luajtën me Zvicrën nuk erdhën të debutonin me ngjyrat e ekipit kombëtar tonit. Po, ta japun për gjithë informacionin. Me sa di unë, domethënë nuk i ka mungur dëshira. Informacioni është shumë i shpejtë dhe i saktë. Ta japun që tash. Është në dorën e çdo lojtari të zgjidhë pasaportën që ai dëshiron për të luajtur. Nuk ka kushte dhe nuk ka afrimitete për të afruar. Sigurisht ftesa nga Federata Shqiptare e Futbollit jo për ata, por për çfarëdo lloj futbollisti që luan në ekipe me emër, është e shpejt dhe e mirëfill. Por problemi është janë ata që vendosën dhe nuk ka për qeshur këtu dhe... Po, por, kanë diska. Jo, më duke të qudishme se një pjesë e lojtarëve kanë ardhur nga jashtë. Këta s'kana nuk kemi dy standarde këtu. Jo, dy standarde... Ti dhe dalim drejtën, atje ke deklarata mediatike që është thohë edhe Shaqire, që thë mund kanë kërkur lek, thë... Marrë me lutën e kombëtarën shqiptare dhe... Êshtë e përgrinjështuar nga Shaqiri, është e përgrinjështuar nga Shaqiri. Në qovë se ju në faqen Shaqirit, dikush ka ndëryrë dhe ka bërë një informacion të rëjmë. Kjo, mos e ju në tyre... Pikishme të janë të hedhur në rrjetet sociale. Të shi se sa e të vërtetën këtë do të bëjë intervjiz direkt me subjektin, pra me atë që për cilin e të rëbët dhe fjallë, që është pa mundur në të moment. Më mrapa pëse do sjarohen, po unë kam parasysh një thënë e Debjazit, për këtë punë që i ka thënë, shumë lojtarë shqiptarë, tha, që luajnë sot në ekipet e huaja, që kanë pasaporta dhe të shteteve tjera, si që është për shumë Gjermania, Zvicra, etjera, ku ka shqiptarë emigrant, janë lindë dhe janë rritë në ato vënde, dhe standardi e tesis aty është shumë i lartë, thotë Debjazi. Dhe kërë unë i thëras me lutën e kombëtarëve dhe them, hajde, ato më thonë mua, familjit e tyre, prindit dhe, më thonë, që më afron ti mu? Pra kanë fjallën ke vlerë materiale. Dhe unë ju them, thotë Debjazi, që unë ju ofroj fanelën e kombëtarës, ju ofroj krenarinë kombëtare. Pra, Debjazi ka lutën në ndjenjët kombëtare për të rritë futbolistë me kushtet që ka shkërë. Dhe gjithë janë përgjigjë kësaj firje, kuptohet që ka dhe të tjerë që janë qef mbetur, sepse jo për të gjithë ka vënd kombëtare, 22-23 vetën ato shkret, ato provohen, futen, i kapë logjika e trajnerit, i kapë si kapë ajo fokusi ati, aja plëcen e përse plëcen i det, pra të një detra njerë që lojtarë shumë mirë dhe më nëmbesin jashtë. Kjede kumëtarë shumë kumëtarë të rëmbashën lehë. Përgjigja më e bugur, përgjigja më e mirë, përgjigja më e bugur, dhe përgjigja më e mirë është përgjigja e Xhakës. Në pyetjen që u bë, tashi në rezidencën ku është instaluar ekipi jonë kombëtar, përse njëri vlla luan me Zvicrën dhe ju luani me Shqipërinë. Në mirëkuptimin e tij dhe në atë që ai shpreu, tha një gjë shumë të bukur. Njëri vlla luan me Zvicrën sepse Zvicra na rriti, kurse unë luaj me Shqipërinë se jemi shqiptarë.
Domthon, totalisht ta kuptosh, domthon, është ajo që tha pak a shumë Kilja, që vërtet ndjehen komod dhe janë rritur, ndoshta atje kanë vendin e lindjes, pavarësisht që në gjak kanë gjak shqiptari. Por e përsëris edhe një herë. Jo presidenti federatës, as De Biazi nuk mundi të imponojë një lojtari. Ata mund të bëjnë ftesën. Zgjedhja e tyre, por është zgjedhje. Aludimet tashmë mund të kenë këtë pasur. Aludimet duan, shikoj, unë nuk i pëlqej aludimet, sepse nëse do aludosh, duhet të provosh. Nëse nuk e i Zotit provosh, atëherë nuk duhet të aludosh. Por për mos me izbeur, të lutem, edhe për ta mbyllur, sepse nuk jemi për këtë. Mos më atribuat ta mbyllësh për zotë. Jo, ta mbyllur për këtë temë. Nëse ne nuk jemi, unë nuk dëshiroj në këtë kënaqësi që të bëjmë kritika ose të hyjmë në analizë. Jo, nuk është, ndoshta edhe nuk jemi specialistë. Nuk është çështje kritike, sepse ne nuk marrim atributet e një trupe këtu që po bën analizat absolutisht nacionale, juridike të informacionit. Unë jam nacional për vendin tim. Unë e dua vendin tim. Nuk të pyet aty se çfarë. Unë do të them për po flasim gjithmonë për ekipin kombëtar. Tash kjo rrjedh nga ajo dëshira e madhe që ekipi kombëtar i jonit jetë sa më i kompletuar dhe me cilësi sa më të larta. Pra, dëshira jonë do të ishte që edhe këto lojtarë luanin në Shqipëri. Doan këtu, a ka vend për të gjetur rrugët që edhe këto të jenë pjesë e ekipit ton kombëtar? Se faktikisht nivelet përderisa luajnë me ekipet të niveleve të larta, tregon që ato i kanë gjithë cilësitë me luajtë me profesionistën tonë. As më duhet të kemi me ekipin kombëtar gjerman. Na mungojnë. Është vërtet që na mungojnë një punë më kujdesur ka mundësi për t'i afru. Patjetër, një punë më kujdesur duhet bër. Kjo pra është. Patjetër. Patjetër. Jo të marrim më njëherë rolin e avokatit për X-in, për Y-in, për Z-in. Absolutisht jo. Ktu ka avokatura më e mirë që këto lojtarë të kthehen në gjirin e ekipit tonë kombëtar dhe të kontribuojnë. I kena mundësi, i kena. Si kena, si kena. Nuk mund terminologjia avokate këto nuk i para i kam qenë se unë atë gjë them edhe e mbroj. Po nuk është ky problemi. Problemi është tek ajo që thatë pak në fillim. Problemi është që do ishte mirë të lunë në kontarë. Ajo, kjo do të ishte gjëja më e mirë që a ka dhe lojtarë tjerë. Këtu mund të jetë një sugjerim që mund të shikohet dhe mund në përmirësimin e punës saj, por janë ata që vendosin në fund fare, kështu që. Por kemi një raport të drejtë ndërmjet lojtarëve që janë grumbulluar temi ata që luajnë në Europë dhe kampionat shqiptar. Kemi vetëm dy lojtarë të cilët janë në stol dhe deri këtu është niveli i kampionatit shqiptar. Domethënë kombëtarët janë përbërë vetëm nga lojtarët që janë jashtë. Normal zbot, domethënë nuk mund të diskutohet disi niveli që ka kampionati jonë me niveli me europianët. Por që ndoshta deri diku i mbyllim rrugën dhe lojtarëve që janë të kampionatit shqiptar. Jo, rrugën e kanë të hapur. Ne po themi që edhe kampionati shqiptar sigurisht ka një ngritje, por nuk është si kampionatet ku luajnë dhe ku marrin pjesë ta lojtarë. Sigurisht kombëtarët do shkojnë, nuk ka rëndësi se luajnë në Shqipëri apo luajnë jashtë. Lojtarët që janë në gjendje më të mirë, lojtarët që janë në kompeticionin më të mirë fizik, teknik dhe taktik, por dhe që luhen me ekipe që kontribojnë në kupat e Europës dhe nuk mund të jenë jashtë kombëtares. Dhe kjo është gjë e mirëfill për një trajner për të thirrur. A ka mundësi dhe a ka rrugë për të thirrur nga kampionati shqiptar? Unë do të isha që edhe mund të merrej lojtarë nga kampionati shqiptar. Unë si Artur, sepse mund të jenë 2-3 kokra të vlefshme, ndoshta nuk janë për në formacion, po mund të jenë në stonin e rezervave në moment ku e shet për shtatshëm. Por ajo zgjedhje dhe ajo, domethënë, ai atributi takon vetëm trajnerit kombëtares, është ai dhe urdhi i tij është i pakontestueshëm, sepse urdhi i trajnerit për përgatitjen e listës është direkt dhe i menjëhershëm. Në këtë studi kemi përmendur edhe më parë që duke qenë se marrin vetëm lojtarë që luajnë jashtë, mos harrojmë që Lila, Agolli, Cikalleshi, Hysaj, gjithë janë pjesë e shkollës. Më thuaj nga kampionati shqiptar, kush do të zëvësojë ajetin? Jo, ideja, unë do të dalë diku tjetër. Kur të dalin të ideja, duhet të kemi lojtarin e gatshëm kampionati shqiptar, që themi, por duke themi duke dëshira rrugët për parë. Edhe unë do të isha për të zgjeruar gamën e futbollistave. Sa më tepër doon që të merren dhe nga kampionati jon do të ishte mirë. Do të ishte mirë. Është një vitrinë dhe për to që luajnë jashtë Shqipërisë. Dhe këta sportista që luajnë kampionatin shqiptar duhet të rrisin akoma më shumë gjendjen fizike dhe cilësitë sportive për t'u afruar me këta lojtarë. Kjo ka dhe Kroacia gjithë. Domethënë, kshu është, domethënë, absolutisht, por Kroacia gjithë. Po të gjithë kombëtarët. Edhe kombëtarët janë për ishin përveç spanjollëve, prandaj ta thash, do jo. Kombëtarët e veneve të vogla, profesorët e veneve të vogla
zakonisht marrin lojtarët që janë jashtë sepse stërvitën më mirë. Është niveli më i lartë i futbollit. Po patjetër, po ti shih fundtarën greke. Shih fundtarën greke që doli kampion e Evropës. 80% e kombëtarës kur doli në mos gaboj në 2004. 2004. Doli 80% e formacionit grek ishin lojtarë që lushin për ekipet të Evropës. Kurse Spanja ka gjithë fundalia. Po Spanja është nuk lëvizën, nuk ndrojnë. Po shikojmë, po flasim, a mund të kemi një përsëritje të historisë së Greqisë? Ku? Pse jo? Në ku? Në këtë European? Që ta fitojë një surprizë ekipe, unë nuk e shoh. Unë për veten time nuk e shoh, nuk shoh skuadra surprizë. Skuadrat janë gjithë të afirmuara dhe nuk më shoh kë qiu surprizë, i thamon. Kemi Wilson debutues i cili mund Rusin dhe mund Slovakin të koçë. Me fakt unë me Anglinë. Nuk mendoj se mund dalë. Unë shoh nga këto ekipet e shteteve të vogla numër, unë shoh Kroacinë si një skuadër të madhe, para që nuk bën më poshtë skuadrat e tjera. Ndërsa, pastaj unë mendoj që do ndajt me disë skuadrëve në laje, Gjermania, Spanja, ndoshtë e Italia dhe në skuadrë tjetër. Nuk shofë në skuadrë nga këto të voglët, më thërë sepse do e dregun vete që shke këndeshet, u seleksionun. Pra shi ku shëmë vëndet e parë, Hiq Welsin, që është surpriza ati grupe, përse pisa nuk së rrasi. Një Welsi prap. Po kush e udhëheq? Një lojtar i cili kushton 100 milionë. Jo, jo, Welsin kush e udhëheq? Një lojtar që luan te Real Madrid. Është lojtar më shtet në historinë e futbollit. Nuk e ka aty, ky ka a mund të ketë surprizë pra një shtet me po. Shteti Volt fitoi kampionatin evropian. Unë them jo sepse që në momentin e parë janë vendet e parë në kush Gjermania, Italia, Spanja, Franca, pra janë skuadra të mëdha që po drejtojnë grupet. Por mos harojmë turi që doli një Çeki kampion Evropës, doli një Greqi kampion Evropës. Do të dyta në grup, ndërkohë që shkon deri në fund në deri ku jam me Arturin. Por po vënë re, të gjithë ekipet kombëtare kanë rritur edhe këto ekipet e vogla në thonjza që po them unë, duke futur dhe Shqipërinë, po qoftë dhe Rumania, qoftë dhe Bullgaria, apo Maqedonia, apo Malizi nesër, që kanë lojtar ose Bosnia e Hercegovina. Që ka lojtarë shumë të mirë që luajnë në Europë, po ndoshta akoma nuk e ardhur ora për shpërthyer. Të gjithë cilësia e futbollit në përgjithësi, edhe me terminologjinë e kohës që kanë hyrë, me ekzekutimin e ndeshjeve, të stërvitjeve të tjera, ka një rritje. Kështu që do vi një moment që edhe këto ekipe që në thonjzat vogla tash mund të bëhen të mëdha nesër. Po kjo do kohë. Do mund të djerë shumë. Zotë Gore, duke qenë se Shqipëria themi mori pjesë dhe u paqit mjaft mirë, bërë edhe një arritje, themi që ishte fitore me Rumaninë. Ndërkohë që është ajo që tha Arturi që rritet pak e drit pjasa dhe lojtarë, por ndërkohë që ndoshta mund të ketë dhe investime në infrastrukturë dhe mund të kemi edhe është Shqipëria nuk është më ajo Shqipëria që e refuzonin, por do kemi një Shqipëri që është në qendër të vëmendjes. Tash për hir të vërtetës që në Shqipëri po ngjill botën futbolli është sporti më masiv. Është sporti më masiv se sporti që luhet kudo. Luhet edhe në Ran, luhet edhe në beton, luhet edhe në byll, luhet kudo. Pa sporti i gjithë përfshirjes së kategorive të popullsisë. Pra, është po sporti që luajnë edhe të varfër, luajnë edhe të pasur. Është sporti që luajnë edhe ata që kanë i cop rrugica, atje ke rrugica lagjës, luajnë edhe ata që kanë fusha të mirë fillta. Pra, për sa i përket masivitetit, është absolutisht sporti më masiv dhe sporti më popullor. Duke qenë i tillë, është pamundur që ky sport mos ketë tërheqë vëmendjen e të gjithëve. Pra, kur them vëmendjen e të gjithëve, të filloj që nga ai njeriu më i thjeshtë deri ke ai që i ka ndorë gjërat. Ke udhëheqësi shtetëror, ke ministrat, ke kryeministrat e të gjitha me radhë. Pra, në vëmendjen e njerëzve që kanë në dorë gjërat për t'i bërë, zë vendin kryesor futbolli. Dhe jo, nuk është rastësia ajo që po të shikojmë investimet që janë bënë në futboll. Edhe në vendin tonë. Do të kemi një avancim të dukshëm në krahasim me sportet e tjera. Në qoftë se tek lojrat me dorë që kanë qenë karakteristike gjithë vendeve lindore, qofshin edhe sportet studentore që perëndimin si ka pas në ofta përpara, hiç Amerikën ka ngritje. Basketbolli ka ngritje, por ne kemi ngel akoma me pallatet e sportit kohës rusit. Tu fillu nga arkitektura, ke kushtet e të lujtme, se deri ke mbulesat e azbestit edhe
dhomat e zhveshjes. Dhomat e zhveshjes e gjitha. Pra duke qenë i kësaj natyre futbolli ka ile ka pasur një nga këto lojtarë duket se ka pasur Loro Boriçi duket. Fusha madhe na faka madhe, fusha vogël na faka vogël. Pra sa më madhe që të fusha aq më madhe. Po për voleybollin Loro ka thonë atë gjë në bukur, ti e di shumë. Se i thoshin lojtarët në fushë, unë e kam pasur një vetë, më fal, më tepër të shi jashtë kësaj. Edhe i thoshin presor, atë luajmë voleybol me kom siç bëhesh në Sevilla. Hajtë më lene, thoshe, ma nepta nap, kaloj e ma tanë, thoshe, qa pa duhet, shqip një fushën. Dhe më në te masiviteti ka drejtë, unë e thash për umorë. Lese, jo me, nuk ka si problem, kjo është qështje vegle, është ti turi. Më shemë, si të mburët njeni gji bje kërnetës, me një gji bje violinës, e gji bje kërnetës, dhe të në shkojë dhe në përdasma. Kurse e gji bje violinës, dhe gji, unë do muzik dhamë. Da pak një mendim të kolegut, Kumtar shqiptar bërë një përveç paraqitjes shumë mirë dhe tifozët ishin një model në, me koreografit, me paraqitjen, me atmosferën në rrugët e Lionit të ndeshjen e fundit. Por që ka një shkres të UEFA cili mund të penalizoj kumtarën për disa fishe gzjarën, ndërkohë që huliganët rus, kroat apo dhe anglez shkatonë që dëshirë dhe para. Shiko, kjo nuk e zbe as pak atë paraqitjen dinjitoze që bën tifozët shqiptarë, shkurën nga gjitha kontinentet, nga Amerika, nga Australia, shkurën dhe omlodhën Francë për të gëzuar evenimentin e madhë, pra që skuadra e tyre shkojnë në finale. Dhe e mbështetën skuadrën në sikur dhe njëherë, se kjo qenë tifozë masiv, pra dhe kjo pa ku ndeshme Romanin, që stadiumi dominoj nga tifozët shqiptarë, shikoj në ndeshme në Francën që ishë mikpritëse që stadiumi buqiste jo pak kore shqiptare, dhe ndeshën me Zvicrën, që nuk u kuptu ku fillon dhe Zvicrën, ku maron të Shqipërinë, sepse ishte gjithi kuq stadiumi, dhe përsa i përket entuziasmit, kuptohet që ishte në nivellet larda. Por ajo që më nga bëri përshtypje të gjithë dhe me dhe vështë, nivelli i këti tifozi, pra si u paraqit këti tifozi, a shkoj si mik, apo shkoj si huligan. Dhe shqiptarët shkuan kësaj radhe dhe të reguan veten e vetë, që janë një popull i qytetërom, janë njerëz edukuar, që shkon me pamë gëzu futboll dhe asgjë më shumë se kaq. Dhe kanë qenë klientët më të dashur për hotelerit, për sistemin e hotelerive franceze, restorantet ku ata kanë ngrënë dhe vendet ku ata janë shpëtuar. Pra nuk ka pasur një dëmtim sado të vogël të këtyre objekteve publike dhe jo publike nga ne shqiptarë. Kjo na gëzon padyshim, sepse mediat franceze në fund fare thanë që jeni të mirëpritur të vinë sa herë që do doni. Pra në qofë se ne deri dje ishim bërë problem për Europianët, pra këto vënde neve në refuzonin vizat, kur ishte problemi me viza, me zorë në dhanë atë kalimin kalimin e lirë, kërse kësa radhe ishim pato që në thanë, hajtën e sajtë i dojqevi dhe jenit mirë pritur, pra kjo është një hopi madhë, pra është në përse përket qytetarisë. Dhe kjo është shqiptari vërtet, nuk jemi ne të identifiku me ato turmët e 90-91-shit, që faktikisht ishte regjimi që i ka të ndisë në të gjendje, dhe barku bosh të dëtyron të bosh edhe ato që bën shqiptarët andej, por mas 25 vjetësh kemi një tablo komplet tjetër. Pra kemi një Shqipëri dinjitoze, një Shqipëri që din të përfaqësoj vendin e vetë, shqiptarë me dinjitet që treguan që jemi tashmë në familjen europiane. Dhe këto janë dhe shtysat për këto marrëveshje të asociacionit stabilizimit që i kemi neve për ndërsime të tjera. Pra, është vetë populli që çon atje. Dhe tu duhet të mësojmë politikanët shqiptar, mos i atribuojnë meritat vetes tyre, por populli është diçka komplet tjetër në raport me atë që ata mendojnë për këtë popull. Atë futbolli po? Një shtesë të turit për sa i përket. Futbolli anglo-sakson që përfshin Anglinë, Skocinë, Walesin këto, flasin për tifozërinë. Është rasti i parë unikal në historinë e këtyre edicioneve ka zhvillu si në kupat e, si në edicionet e kampionatit Europian, ashtu dhe në edicionet e kampionatit. Mban mend ndonjëherë ose mban mend tjetër e fokusuar në foto një tifoz anglez me një tifoz të Walesit, po i marrë që janë një tërsi, asnjëherë kur, never, kur, sepse futbolli tyre, përsa i përket, janë shumë të këndshëm, bëjnë spektakl, po janë shumë të dhunshëm. Ose për shembull ke parë ndonjëherë në një anglez me gjerman tifoz? Jo. Kurse ne, nga dashuria që kemi për sportin, dim t'i bëjmë miq edhe francezin, edhe zviceranin,
edhe rumunit dhe të gjithë. Bile do t'i bëjmë miq akoma më tepër me kulturën tonë, edhe me ekipet e tjera që do të dhe pa ato valle do të gërshetohen me tifozat e tjerë. Inshallah ne vazhdojmë përmtej. Çfarë përmtej? Ishte fitore historike, por që nuk duhet të themi të zbejmë dhe një fitore dhe një sukses të një kombëtare tjetër. Kombëtare së voleybollit për femra, e cila fitojmë në vetë dy ndeshje këtu të luajtura në Durrës ndaj ekipit polak, ndërkohë që në ndeshjen e fundit mundi dhe Bielorusin. Atë tani sim nga zoti Goreja, si ishte voleybollist dhe sportdashës. Si është një kombëtare e cila mblidhet pas 3 vjetësh, ndërkohë që në mbas 3 vjetësh kjo kombëtare arrin të fitojë dy ndeshje ndaj disa ndaj tre kombëtarëve që janë me traditë në këtë sport. Të shi, pavërësisht nga shakaja që bëri turi, në kampionatet e voleybollit, duke filluar që nga Ballkaniatat e deri në ato europiane, voleybolli shqiptar ka pas një vend të rëndësishëm. Besoj që të gjithë e kujtojmë kohën kur lunte Aslan Ruci dashur. Kemi qenë të gjithë tifozë. Tifozët e tyre. Ekipet e voleybollit tonë kanë arritur deri në vendin e katërt në europian. Në qoftë se ne tash i themi që është sukses që marrim pjesë në europian, në sportin e voleybollit shumë herët kanë arrit standarde jashtëzakonisht larta. Pavarësisht rrëmbyer nga vala e entuziazmit që jep futbolli, masivitetit që ka futbolli, lehtësisë që ka futbolli për të luajtur, sepse normalisht kërkojnë ambiente, lërat me dorë, voleybolli, basketbolli, këto të cilat u praktikojnë dhe u lanë pas dore. Voleybolli dhe basketbolli u kthyen në sporte të harruara në Shqipëri. Mile, ashtu si që tha dhe ju, kishtë disa vite që nuk mlidhesh ekipi kombëtar. Po kjo nuk do të thotë që nuk ekziston tradita, teknikaliteti dhe niveli, si të themë, të profesionali i trajnerve, i specialistëve kësaj fushë të cilët kanë demonstruar dhe kanë dhënë prova, domethënë duke filluar që nga profesor Vangel Koja, që është një nga ikonat e voleybollit shqiptare, u vazhduket gjithë tjerët në radhë, Ylli Tomori dhe gjithë ato më të rinj që janë krishtlindtarë, këto që janë më të kohëve të fundit. Megjithatë ishte kënaqësia është zakonisht e madhe. E para punës ne jemi dëshmitar të një atmosfere të re që po mbizotëron qytetin tonë. U bë shumë mirë që u bën qytetin e Durrësit. Qyteti i Durrësit ka dëshmuar këto muaj të fundit që është qytet që në sketën e vet të memorisë e ka të regjistruar dashurinë për lojrat me dorë. Si për basketbollin, ashtu edhe për voleybollin. Ne ishim dëshmitarë që në finalet e basketbollit, ku ekipi i basketbollit të Utës dolë në finale, Pallati i Sportit u mbush plot. Ishte gjë e rrallë. Por edhe tani që u bë kampionati evropian i voleybollit, kishte goxha pjesëmarrje, goxha entuziazëm dhe pse jo dhe goxha shpresë për të ekipi jonë bëri lojra të mira. Jo se ekipi jonë ishte i nivelit më të lartë nga ato ekipet të cilat ne i mundëm. Po atmosfera krijuar nga tifozëria, shpirti garës që karakterizoi lojtarët tanë, bëri të mundur fitoren me Polonin, që ishte kampion, ekipi kampion. Bëri të mundur fitoren me Bielorusin. Pra kjo tregon që pa kujdes mund të fitonin edhe me Slovenin. Po mund të fitonin me Slovakin. Me Slovakin fal. Po ti vesh vetëm setin e dytë ne kemi humbur 8 shërbime. Pra kemi dy pista ose dy anë të këndarit. Në njërën anë është entuziazmi, përkushtimi, shpirti garës që karakterizoi ekipet tona. Në anë tjetër që edhe ndoshta u demonstru dhe një përgatitje e dobët se të humësh në 28 shërbime, është e pafalshme. Pra të mendosh që të mos kishim humbur 8, kishim humbur vetëm 4. Ne kishim fituar setin e dytë. Pse jo dhe ndeshjet? Mund të dilim nga kjo garë këtu në qytetin e Durrësit me 3 ndeshje të fituara. Por përmendimin tim kjo atmosferë që dhuroi ekipi voleybollit. Kjo atmosferë që dhuron sportdash si Dursak. Dhe që kishin ardhur nga gjithë Shqipëria, un kam takuar njerëz që kishin ardhur nga Shkodra, nga Tirana, edhe nga Korça. Pra tregon që vëmendja duhet të kthehet edhe nga ekipet e lojrave. Pra nga voleybolli dhe nga basketbolli. Pra këto pallate sportit të degraduara, kjo mungesë theksuar e ambienteve ku të stërviten këto gjeneratat e brezave që do të vinë, do të ketë më shumë vëmendje nga autoritetet lokale dhe pse edhe nga ato qendrore. Unë mendoj që duhet më shumë kujdes. Shumë mirë bëhet për futbollin. Dhe unë mendoj që në të ardhurat kombëtare dhe në atë që ka shpenzohet për sportin janë të papërfillshme investimet.
Domthonë kur tha Turi që shqiptarët në vetvete brenda tyre janë gati të lejnë mangut qoftë edhe nga tavolina e ushqimit për të prerë një biletë dhe për të qenë pjesëmarrës në një event sportiv. Ashtu edhe në plan kombëtar nuk asgjë nuk i kushton qeverisë për të rritur investimet dhe shpenzimet për sportin. Pse? Një njerëz që shkon në pallat sportit nuk rrit mbrapa pallatit duke bërë një gjë të dëmshme. Në qoftë se rinia përfshihet në atmosferën e aktivitetit fizik, do të largohet nga rruga. Pra, jo në atë, si thosh, në atë prizmin e propagandës komuniste që thotë mësim punë kalitet këta. Po thjesht në atmosferën e asaj që edukimi fizik, pjesëmarrja në sportet, qofshin këto nga më të ndryshmet, jo vetëm lojrat me dorë e futbolli, po dhe noti, atletika e tjerë. Jep tjetër atmosferë ke rinia, jo vetëm që ja bën jetën më të shëndetshme, por mbi të gjitha sporti është një shkollë jashtëzakonisht e madhe që të përgatit për jetën. Unë kam provu vetë, edhe Turi besoj që sporti të që në fillim të përgatit për jetën, që do të thotë. Ekonomia të tregut është konkurencë, është garë. Që fiton gjithmonë më i forti. Po dhe sporti kështu është. Pra e përgatit individin të garoj edhe njetë. Ai që garon sport është më i përgatitur për të garu edhe njetë. Pra gjithçka atmosfera do biprur se sportit është e pa diskutueshme. Atëherë kur kemi një gjë kaq të mirë. Për këtë do të bëja edhe një apel edhe për mediat bile. Që japin 100 lajme me kanabis edhe japin një lajm sportiv. Pra, edhe media duhet përfaqësojnë atë misionin e vet edukativ dhe fizik, duhet përfaqësojnë më shumë edhe nga jeta sportive. Se jeta e çdo sportisti është një model. Jeta e një ekipi sportiv është një model grupi, është një kompani. Një ekip është një kompani, është një ndërmarje. Pra, unë mendoj që le të shpresojmë që kjo atmosferë që është krijuar kohët e fundit, edhe në lojrat me dorë, jo vetëm në futboll, ti shërbej edhe ringjalljes ose si të themon ty kthimit shpresës ke njerëzit. Sepse po të shikosh, domethënë të bësh një testim në shoqërinë njerëzore, njerëzit përposa saj të pjesës depresive që ti jep vetë sistemi, se është një sistem me shumë ngarkesa. Ti shtosh edhe peripecit që kanë shqiptarët në jetën e tyre të përditshme, krijohet një atmosferë depresive. Kurse sporti, pjesëmarrja në si tifozëri në për garat sportive, qoftë edhe pjesëmarrja në sport ndryshon atmosferën. Edhe ndoshta edhe sukseset qoftë në voleboll apo edhe në basketboll e themi e ringjallën atë tifozërinë dursake, pasi kishte kushtet e gjumur. Tregon që kemi mundësira. Kemi mundësi pjesëmarrje në gara dhe të fitores, pse jo? Po kjo është jetash garë gjithanej. Është përpjekje, është ballafaqim. Pra kjo të sjellë edhe një atmosferë tjetër, që ne mundemi. Nuk kemi njerëz që s'mundemi, mundemi. Po zotë Rikun, unë nuk jam specialist i Kilja për voleybollin, por unë do flas në rolin e një sportdashi për voleybollin. Para se të ulqim këtu me Kilen, po të diskutoqim për dy emrat të ndritur të volibollit shqiptar, për Dash Fagun edhe për Aslan Rusin. Dy legjenda, si ata të dy ka pasur disa, edhe që jetojnë sot, nuk është nevoja sepse edhe për minutazh mund të arrojmë në emrat do në vikeq, po i themi disa, se ka pasur shumë. Kurse bashkohe me Kilen, ne të gjithë vraposhim të qikoshim volibollin. Në përgjithësi, Durrësi e i ka dashur lojrat me dorë, a i pallat, por që të rritet cilësia e një sporti, nuk e kam vetëm për lojrat me dorë, po dhe për pingpongu dhe për mundjen dhe për gjitha, duhet infrastruktura. Është baza, është aji element që rritë cilësin sportive. Në vëmëndjen e institucioneve duhet tjetë a i pallat sporti, sepse mbi gjitha duhet tjetë një qëndër vërtet e fizikulturës po dhe edukimit. Dhe këtu nuk është problemi për të bërë kritika, këtu është për të mbështetur sportin. Këtu është problemi për të masiviteti e rritë cilësin sportive. Sa më tepër nuk bëhet fjalë vetëm për një pallat sporti, po dhe në krijimin e 2-3 fushave ose ambienteve të tjera sportive, le të mos bëhet një pallat, po le të bëhet në atë tokë që është shtetit, le të bëhet një impiant volibolli i mrekullueshëm ose basketbolli për të shërbyer të gjithë moshave, të gjithë brezave që të shkojnë dhe të luan dhe aty të dalin elementët.
më erdhi shumë mirë për Durrësin, për shkakun që mas shumë vitesh arriti që Teuta e Durrësit të përfaqësohet për një titull kampion. Po kështu edhe për voleybollin. Kurse në sferën më vjen shumë mirë edhe për basketbollin me një president që ka filluar të vëjë pikat mbi flas për federatën e basketbollit, po kështu edhe e voleybollit, sepse këto shkëndija kështu fillojnë. Fillon me fitimin e dy ndeshjeve, një edicion tjetër fiton tre ndeshje, edicionin e katërt shkon një pjesëmarrës, gjithë vit do të vi graduale. Kurse, don, ajo që unë e them me kënaqësi që tjetë të heqim diçka, të gjithë ne, në qënë se jemi këtu në Durrës dhe po flasim për Durrësin, edhe nga ato takse që pagojmë, sigur të heqim diçka mangu dhe të durohet sportit do të ishte mirë. Don, është një kritikë dashamirëse, domethënë që investim që shkon kot. Si? Investim që nuk shkon kot. Nuk shkon kot. Don, panaj e thash, don, sa më tepër të investohet, nuk po them vetëm, ta thash edhe tjetër, jo për lojën me dorë. Po ashtu edhe për mundin, siç e thash, ashtu edhe për Notin. Durrësi ka qenë për Notin një ndër qytetet që vinte me Kupën Durrës, mos e gaboj. Pingpongu vinte me Kupën Durrës. Edhe nuk është nevojë të përmendim emrat, Muncat kanë dalë kampion. Shtangistët, don të gjithë don nuk duhet të prish kjo harmonizimi këtyre sporteve që deri dje na bëshin që vërtet un luaja futboll me Durrësit. Po kur isha i lirë mas ditë të shkosha të shifsha voleybollin dhe basketbollin. Por do shkosha të shifsha dhe mundjen, sepse e quesha vetëm pjesëtar të ekipit Lokomotiva në atë kohë, por që ndryshoi me emrin Teuta. Don në këtë kënd vështrim përgatitja e infrastrukturës, domethënë në vëmendjen e atyre që e kanë dorë, duhet të jetë sam e shpejt dhe direkte. Do t'i shërbej, mbi gjithë do t'i shërbej qytetit. Don jam plotësisht dakord kur bëhet një gjë e bukur, jam plotësisht dakord kur bëhet një lulishte, po do të jem 700 herë dakord që u bën një ambient sportiv. Don me këtë këndvështrim. Zoti Korriku, ashtu sa dhe Negbel që edhe ju pavarësisht profesionit si gazetar, gjithmonë jeni sportdash dhe ju shikojmë në pallat sportit, në stadiume, si e shikoni përveç se si tifoz, por edhe si gazetar themi, qoftë në investimet që po bëhen, që janë bërë dhe duhet të bëhen, por edhe themi atmosferën e krijuar në të paktën flasim qytetin e Durrësit. Shiko, un kam një mendim tjetër për sa i përket, unë më tepër nuk e shoh ke mungesë infrastrukturës, se sa e shoh tek mungesa e fondeve për të paguar trajnera, për të paguar lojtarët e sporteve të tjera. Sepse po të shkapësh gjithë sistemin e shkollave të mesme dhe shkollave nëndjeçare të Durrës, që të gjithë janë me palestra. Ato palestra fare mirë mund të shërbejnë klubit të Teutës shumë sportesh. Diku mund të bëhet shtanga, diku mund të shërbehet voleybolli, diku mund të shërbehet. Pra ka sa të duash. Duhet paguash. Ka sa të duash palestra sportive për të ushtruar sport. Neve nuk po kemi mundësi financiare për të stimuluar këto sporte. Pra nuk ofrohet biznesi për të marrë siç u ofru vitet e fundit në Durrës, që dikush mori basketbollin për meshkuj, dikush tjetër mori basketbollin për femra, që të paguhen të njerëz, sepse si do punojnë ata? Ja. Këtu pastaj shteti mund të ofrojë ndihmën e vet me për ta zgjeruar këtë që thotë ju infrastrukturë. Për shembull, u fola deri se do bëjnë shija këtu në vitin 2001-2002, 2003, pallati sportit. Një siç pallat sportit është një ambient palestër. Një palestër e mbuluar me tribuna nga dy krahat për të ushtruar aktivitete sportive për të bërë ndeshje zyrtare dhe ajo mbeti. Pra toka është. Pra mund të bësh një qytet i vogël olimpik aty. Pra stadiumi i futbollit është, bëj edhe kjo ambient i mbyllur i lëre me dorë dhe qyteti Shijakut, pra me rrethinat e veta kishte një ambient ku të ushtrohej ky. Kurse për sa i përket ambienteve stërvitës, ato si thash fare mirë. Kështu funksionon gjithë bota. Nuk rrin palestrat e shkollave të flejnë gjumë vetëm edhe orën fizikulturës si bën fëmijët. Pse mos të jetë ajo palestër funksionale edhe për sportet e tjera? Në element palestra që keni pa janë mrekullueshme, më vjen. Po kështu ka vënë pastaj edhe për të shtuar si numër, sepse po hidhet është ideja e infrastrukturës sportive, nuk po i ndaj të lojrave me dorë dhe tyre të tjerave. Por infrastruktura totale, prapë e kërkon vetë zhvillimi i kohës këtë. Nuk është, për shembull, flitet për qytet olimpik në Korçë, pra përveç stadiumet që do rikonstruktohen, sepse vetë Korçë 4-5 vjet kampion rresht, rezultat shumë të mirë në Europa League. Pra e kërkon vetë dhe po bëhet. Partizani ka marrë ambientin në Tiranë për të bërë fushën e futbollit, fushën e shërbimeve, hotelerinë e gjitha këto bash, pra me kompleks sportiv ose me pra kompleks, pra po hidhet, pa e kërkon vetë koha këtë. Kjo do vetëm nxitje dhe strukturat funksionojnë në mënyrë harmonike, mos pengojnë njëra tjetrën. Pra kush ka mundësi të zhvillojë
infrastrukturës sportive të jepet mundësia dhe të zhvillohet dhe pastaj dalim ke këto profitime të tjera që ka nga kjo. Në këto kushte ka një rrugë, ka një rrugë të mbarë, ka një rrugë të mbarë, ka një nisje të mbarë kjo punë, vetë rezultatet që pa arrin po e detyrojnë me fjalë diçka të tillë, pra ka një edhe uroj që të vazhdojë sa më mirë. Pra vitin tjetër kur bëjmë një mision tjetër në kuptimin e këtyre mbylljeve të kampionateve, të flasim për më shumë hapësira sportive të sa këto që kemi këtë vit. Duke qenë se edhe minutazhet e misionit po vjen fundi, një pyetje të fundit për zotin Lekbell, duke qenë se është hedhur shorti Europa League, Teuta ka një orë kundërshtar, i cili është ekipi kazak i Kairak, do të thotë një ekip gojja larg në lindjen e lagut, është në kufi me Kinën. E di shumë mirë. Pak më parë kam thënë që Teuta ishte fituese morale e kampionatit për vetë ekzekutimin e lojës që bëri, por nga të dy ekipet e tjera, si me Partizanin ashtu dhe me Kuksin, Teuta ka shortin më të vështirë. Karajati është një ekip që luan fort, por unë shpresoj të Teuta, shpresoj të këta djem, pavarësisht që një pjesë të gjithë atyre që diçka nihiliste para fillimit të kampionatit nuk besoshin të ato djem që kishte Magani, por ata djem bën që të shkoshin në Europë. Dhe kam po aq shumë besim që të paktën në fushën e vetë, Teuta do të tregojë një dinjitet, sepse ka vërtet një brez dhe ka mbetur ai brez lojtarësh të rinj, relativisht të rinj. Nuk është Magani, është Julian Ameraj, që është vërtet një djalë shumë i mirë. Ka një president që e ndjek nga mrapa, një president që kërkon dhe dëshiron që të ecë më tej në kupat e Europës. Kam shumë besim që Teuta, pavarësisht që është shorti në këndvështrimin tim. Ka lojtar para Mishenko dhe Timoshuk, janë lojtarë të Ukrainës. Patjetër thash ishte ekip pikë parë të thash ishte ekip shumë i fortë. Por unë po marr atë që është idealja për mua, fitimin në fushën tënde. Këtë do ta kërkosha me shumë dëshirë, donë ne do të jemi pjesëmarrës në stadium për ta ndjekur. Do t'i urosha sigurisht Teutës që të ta kalonte këtë tur, po mbi të gjitha të na dhuroj një vërtet një spektakël. Që edhe ne të kënaqemi, kam shumë besim, ju a them me sinqeritet që kam shumë besim që edhe mund t'a kaloj shortin. Shpresojmë të jetë viti sukseseve për ekipet shqiptare. Besojmë se po. Atë duke falendruar të ftuarit në këtë panel, zotin Artur Korriku, Arçile Goreas dhe Artur Lekbello, ju ftoj që të ndjekim dhe të mirpresim, ndoshta të shpresojmë për një sukses të kombëtarës shqiptare, dhe në emisionin tjetër, natën e mirë.